Te fjalët e Qiririt si ka qëndruar mes njerëzve që në vargun e parë në mes tuaj kam qëndruar, tani fton ata t'i afrohen dhe t'i rinë rreth e rreth, jakëni rreth meje rini, dhe të bëjnë jetën e tyre të natyrshme, të zakonshme, njerëzore. E keni parasysh përditshmërinë, flisni, qeshni, hani, pini. Jetë e cila me këtë natyrshmëri të saj me qetësinë, pa halle, qeshni, pini, bën kontrast me sakrificën e mundimshme të poetit apo jo. Të digjem për njerëzin, lemni të përvëlohem, nuk dua më të ftohem. Kontrasti është i dukshëm se vargjet janë ngjitur, por ndoshta enkas janë vëngjitur që të bëjnë të kuptosh se jeta e njerëzve, që të jetë e tillë e qetë pa halle, duhet kjo sakrificë nga udhëheqësit shpirtëror të tyre, si në këtë rast nga poeti. E vu 3 fjalën jakni në këtë varg, që ka kuptimin jak, eja, jakën, jejani në shumës. Këtë ndoshta e dim, por nuk besoj ta dim që fjala jak është rrudhje një shprehje të vjetër eja këtu, prej së cilës, nga përdorimi shpesht, ka rënzanorja e fjalës parë dhe rokja e fundit e fjalës së dytë, duke mbetur vetëm një jak. Interesante për të kuptuar gjuhën e Naimit apo jo.